Mal. Nga Frok Doda. Mal i memoria që shumë për ty. Kristalet të thyera. A më pëhen dhimbjet e malit. E dhimbja më pëhet preshër e shi. Lot derdhen bi gjamin e celularit. Lotët e shpirtit, sytë mi lag. Pse valë kështu? Ata që i dua më shumë janë në parajs. Ose i kemi largë.